Haide macarona, haide macarona akşam pazarı. Haide macarona, macaron. E don posh specat me mos, çka unë falem. Posh sucukën. Posh mishin e terën, e don t'lut na bre. E don mungon çdo moment i jetë ton, në sfona. La konca bona. Alla vedin dita dhe petë pranë me çat mikrofon. Of, shef, këtë, don. Adam Palom? Në kabre që kjo e, që e ndoken? Hajde makarona, dona, ku përshkojnë? A mujnë, ha? Me të trasha, ma. Hajde makarona, trasha, makarona, të hola. Hajde makarona, trasha. Makarona me format të ndryshme. Së shme, po. E hupi kontrolin. Hajde makarona. Hajde kush makarona e kistanet me di makarona? El sun kom, el sun kom njënin. El sun kom.